Kjo presë konferencë sotit është thirë me qëllim që të shpalosim një fakt konkret. Konkretisht bëhet fjalë se si Bashkimi Demokratik për Integrim në foltore e paraqet vetën si Shqiponjë, ndërsa në negociata bëhet një kanarin. BDI opozitare, në vend se të punoj për reformimin e saj, ata merren me shpërndarjen e lajmeve të rreme. Por, e gjithë kjo është punë e tyre e mbrendshme, e cila sakt tregon që ata e kanë humbur në tërsi kredibilitetin të flasin për dhe në emër të shqiptarve. BDI opozitare e ka të garantuar me kushtetut të drejtën e tubimit, normal për të inkuraju antarësinë e tyre. Por, koalicioni vlen nuk do të lejoj që BDI përmes gënjeshtrave dhe manipulimeve të tentoj të krijoj pak nësi të shqiptarët. Pasi që, ne e dim për çfarë arsye po mundohen të shesin këto tregime për gjoja e legitimitetin dhe përfaqësimin e kërcënuar të shqiptareve në institucione. Këtë e bëjnë sepse duan të fshehin gjurmët e mëkateve të tyre. Por, ne jemi këtu për të folë të vërtetën. Ne si koalicion vlen, eftojmë Ali Ahmetin që sonte të shfrytëzoj tubimin partijak në Gosivar dhe të përgjigjet qytetarëve pse i ofroi Christian Mickovskit të bëhen pjesë e qeverisë në vend të koalicionit vlen me 4 ministri, pa krye parlamentar, bashkë me garancë që në zgjedhjet komunale vitin e ardhshëm do të angazhohen që kandidatët Maqedonas të bëhen kryetar komunash në Srug dhe Kërçov. BDI e ka obligim të përgjigjet se a dëshiron që shqiptarët t'i vendosë si mbrojtës për t'i shpëtu ish funksionarët e korruptuar dhe antarët e familjeve të tyre.